Përshëndetje. Si çdo ditë edhe sot jemi së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë dhe kontinentin evropian sipas Meteoal. Masat ajrore të ngrohta dhe të lagështa që vijnë nga Oqeani Atlantik kanë kushtuar në vendin tonë mot me vranësira dhe shira të përkohshëm. Më të theksuara kanë qenë në zonat malore veriore, por nuk kanë munguar edhe kthjellimet e herpashershme. Pjesa e dytë e ditës do të mbetet në dominimin e vranësirave dhe shirave të dobët e lokal në të gjithë territorin e vendit. Por më të përqendruar, reshqi do të paraqiten në zonat veriore dhe ato qendrore të vendit tonë. Temperaturat e ajrit kanë qenë relativisht të larta në të dy vlerat ekstremale të ditës. Erë ka fryrë lehtë në tokë dhe mesatare në det, duke arritur shpejtësi 25 km/h nga drejtimi jugor dhe ai jug perëndimor. Për pasoj, në brigjet e Adriatikut dhe Jonit është gjeneruar dallgëzim deri në 3 ball. Cila do të jenë kushtet e motit për 24 orë të ardhshme në vend? Orët e para të mëngjesit do të dominohen nga vranësira të dëndura dhe shira, ku her pas here do të ketë edhe rrebesh. Më të dëndura do të ketë në zonat veriore dhe qendrore. Gjatorve të mesditës do të ketë paksim të shirave në të gjithë vendin. Pjesa e dytë e ditës do të dominohet nga kthjellime dhe vranësira të shpeshta në zonat e ulta dhe ato bregdetare, duke lënë me vranësira dhe shira të dobë zonat malore lindore. Gjatnatës, i gjithë territori i vendit tonë do të jetë në ndikimin e kthjellimeve dhe vranësirave të lehta. Temperaturat e ajrit nuk do të pasojnë ndryshime duke ruajtur të njëjtat vlerat të tyre konstante. Era do të fryjë mesatare në tokë dhe në det, duke arritur shpejtësi 27 km/h nga drejtimi jugor. Për pasoj, në brigjet hetare do të gjenerojë dallgëzim deri në 2 ball. Për 24 orët e ardhshme, edhe për vendet e rajonit, pranësirat dhe shirat e përkohshëm do të mbeten prezent. Po ashtu, edhe temperaturat do të rriten ndjeshëm. Për sa i përket pjesës së kontinentit evropian, do të jetë Europa jug perëndimore, si edhe vendet mesdetare, të cilat do të mbeten në dominimin e vranësirave dhe shirave më të dhëndur. Me rreshje shiu dhe dëbore, do të dominohet pjesa e Europës qendrore dhe ajo veriore, ndërsa me mot të kthjellët do të jetë dominant për ishujt britanik, si edhe për vendet lindore. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen. Bashkë ritakohemi nesër.